Kuvendi i Kosovës, duke përfshirë të gjithë sektorët e saj, në vitin 2021 ka shpenzuar plot 8.083.000 euro, ndonë se i ka pasur të para rreth 10.000.000 euro. Ndërka që shumica dërmuese e kësaj shume kanë shkuar për paga, plot 6.000.000 euro. E nga deputetët e Kuvendit të Kosovës janë shpenzuar plot 4.000.000 euro. Në këto shpenzime përfshi edhe pagesa prej 50 euro për pasaport diplomatike për ndonjë deputet. Kuvendi majmë pagoj edhe për dreka. Njo Brok, Komisionit Parlamentar për Stabilizim Asocim, i kushtoj 993 euro. E këtyre antarëve të Komisionit për punë të jashtme, për një drek në muajnë mars të vitit 2021, fatura u erdi 422 euro. Kurse këta deputet që të prioritete kanë mirëqenjen sociale, hëngërën drek zyrtare në nëntor në vlerë të 422 eurove. Por keq, ligjvënësit i ka lëndër prerja e ujit e kafes në kuvend. Kemi problem me uj dhe me kafe, edhe në seansa edhe këtu, e ndërprejt dhe më thosë shërbimet. Dikuj tjetër, po i duken kogja të rritura shpenzimet krasuar me vitin 2020. Shpenzimet e udhëtimeve zyrtare nga 40.000 euro, 40.470 euro, janë shku në 61.000. Por sekretari Smet Krasniqi, që i shpalosi këto të dhëna, thot se 7.000 euro më shumë janë rrit shpenzimet pasi vjet nesën aktivitetet pas pandemis. A i brimidje se ka rritje edhe të mirëmbajtja e makinave, pasi thuet se janë të vjetruara. Një mesatari mirëmbajtjes për vetur është maksimumi 9 euro për mujë. I njëjti raport do të dërgohet edhe në seancë për aprovim.